Dualism e fulta është i producente. Nici një sënë noli. Mirë që po dhe të Antigona, nici një probleme i ka, po sënë noli. Apet se apet e gjenë, një degë dikon ku mu kape dhe me vazhdu prap lojan, menoj që është edhe është treni fundit për ta. Nëse i the dega kanë pak edhe prap e vazhdojnë lojen. Po, e ka, ja ka humb lezetin edhe lëtve, se ka qaj qatë shumë, sa që edhe banorët mrena nuk i besojnë ma dhe nëse qanë me të vërtet për diqka. Kështu që është koha me tregu sa i fort është edhe jo sa shumë din me qajtë. Okay. Antigona? Kisha dosht me respektu pak ma shumë storjen e Ganiut, por mënyra që shaj ka gjedh gjithçka me shfaqe dhe me kryu një skenar ku ka këtru rolin e vetës vetë shumë mirë, ka bo që ajo storja e ti shumë e dhemshme, ma dje shumë e dhemshme, mos me u respektu dhe sot po diskutohet ajo në lët krokodilit, ajo në lët real të Ganiut apo jo. Mendoj që Ganiu me të vërtet e ka këtë storje të dhemshme, po e ka shfrizu për me fitu lojën e Big Brother mjaftë mirë, kështu që ka manipulu edhe publikun edhe ata që janë manipulu, se natyrisht jo të gjithë u manipulun, e bën një qëllimisht edhe e programoj edhe kur me tregu edhe gjithë shka tjetër. Diçka që ka pëtu me thonë për Ganiun metëm të pritë, si kur ato gratë që dhunohen prej burrave që presin mos po ndryshojnë sot, mos po ndryshojnë nesër, dhe na po presin mos po ndryshojnë Ganiun sot, mos po ndryshojnë nesër, po Ganiu është ky Gani që po e shohim, apo aktron, as po aktron, edhe nëse po aktron, ai ka zgjedh çysh me aktru që tregon kush është ai, kështu që ky është Ganiu dhe nuk po pres ndaj përmirësimit. Sipas teje, po ka që ka pëlqim te publiku, sa ka? I ka fansat e vetë, përmenoj Ganiu prej ati arti që i ka bo jashtë para se me u fut në Big Brother, edhe nuk po besoj që ka në arsye tjetër se po pëlqejet, nuk e di. Është tjesht përmenoj që i në fansat ata që i ka ndosh Ganiu në dhe po vazhdojnë me e dosh. Mirë, tema tjetër, Shqipja dhe Blerando në siklet apo në lezet? Ana? Ana, në nëzë po ka e këshyrë orën. Se u mësu në regjit e këshyrë mbresa, mbresa, mbresa. Blerando një aktori për kryer, që kanë fillu edhe me dalë videot e ti, që ka thonë, ja e fosë Shqipën një në loj, edhe e tregoj se qka konkretisht është ajo, ja nuk mundohem. Menoj që Blerando po aktorën të i për mirë, saj përket pjesës e veshjeve. Shqipja po e kalzon vetën që e ka një përqim të i për të madhë për Blerandon. Edhe që nuk po guxon me pranu. Prej kujt nuk po guxon e nuk e di, por që rehatia edhe që 3 ditë Shqipja nuk ju është dëgju zoni në përshpe. Par përqimi, Han, përqim si shok? Jo, jo, përqim për një lidhje. Shto që unë menoj që Shqipja ka një përqim të i për të madhë për Blerandon. Nuk muj me thonë që edhe Blerando nuk e ka, po Blerando e ka përmenimin tem, është ma shumë aktrem, për me shpërfaqe dhe një anë tjetër të Shqipës, se Shqipja që 3 ditë është silent. Blerando i ka shkri... Ka të shkojmë Blerando, ajo i thëtë, okej, shkojmë bazen, okej, shkojmë. Shkojmë lahemi, okej, shkojmë, që nuk ka ndodhë më përpara Shqipja me u pranu... Blerando i ka shkri akujt e zemrës Shqipës pas për puthën e krejt atyre edicioneve, emisioneve, ka jo ka marrë pjesë... Në fund Shqipja e ka ngro zemrën edhe... Apo me ndoni që mune të mëronë këtë kurë...